Faleminderit kryetar, këtë minuta të shkurt, zotë Zaboj, i përgjigjem kështu, ne kemë shumë mirë ndarë rrugët, por rrugën s'u ja ndalojmë njëri tjetrit. Prandaj në këtë moment për sa po flet zotë Abazi, pavarësisht që disa çështje mund mi pas nëse të drejtë, këtu në heshtje plotë subjekteve opozitare. Tash referuat deklarimit të Ferhat Shalës se me pica kamishi po muj kam liru dhe me çun burg dikan, unë pe kam një pyetje për zotën Abazin, mos ke provu me kërku picën e PDK-s, në këtë rast Bekim Haxhi, ose për ndryshe kjo pyetje si duhet për zotën Zybas, për zotën Mihal, ose për juve kryetar. Sepse konsideroj që debatin, ata që kanë propozu, jo pse është mesin tonë, se debati duhet jetë gjithmonë, po temat dhe zhurmat që po i bojnë, nuk për konsideroj që duhet shtruat kështu. Asë një gjë nuk e tha për opozitën ku duhet. Unë e lypa e më na kush është në ndjekje dhe që nuk po kapët nga ministri punët mëshme, e kam për obligim bikëqyrim parlamentare. Nëse ka përgjigje kush është personi që është të ikë arestimit, na e thuj, na e më të gatshë me kontribu.